Thot Allah, thot Allahu Azza wa Jalla hadithin kutsi, ja ibadi, inni harramtu dhulma ala nafsi, fala tadhalimu. O robërit e mi, thot unë vetes, thot Allah, unë vetes sot ja kum ndalu zullumin, mos i bëjni zullum njëri tjetrit. Zullum, do të përmend mi këto dy aspekte. E para, që i jepet puna njerit jo kompetent. Dhe këtu përmendi, sidomos situatën tonë që i kemi shoqërore, që punson njerëzit me rushfet, që punson njerëzit pa shkollë, që punson njerëzit pa dinë, pa emanet, që punson njerëzit në vija partijake, që nuk shiret njeriu kompetent i cilë me adhon punën kompetent, punsot njeriu mjeku me shkollë të mesme e lirë pa punë, i cilë është edhe magjistër, edhe specializant, sepse ki po di ka me mledhë mirë vota, po amaj, ki poplin tënë ka me ta qu të vorët, sepse ai nuk është mjek. Keni thonë, ju popli, për me apleqve kam dëgju, gjysë hoxhë qënë gjenem, e gjysë mjeku qënë të vorë, të mitë. Kjo është realitet, fjale e urë, topi se lunë. Gjysë hoxhë qënë gjenem, sepse e gjithë se në qka ta vetë është s'ka lidhje, sa e vetë s'ka lidhje. S'ka lidhje, këtë dinin e banë s'ka lidhje, këtë halal taj. Po edhe gjysë mjeku qënë të vorë, të mitë taj. I pët puna njerëzve jo kompetentë. Bot njeri u minister, zëvëz minister, a i portiri e din punën ma mirë saj. Roja e din punën ma mirë saj, sepse është bundu njeri jo kompetent. Edhe a i të qetë për dy banka se zdi qka banaj. Pa dëshirën e vetë do shtatë banë zulum, ama banë zulum, a i banë zulum. Sepse zulumi ma i madhë është bo, sepse është ti njeri jo kompetent, i qiti s'ka lidhje ma atë serë, ma atë lëmi. Zulumi i dytë është largimi dhe përjashtimi i punëtorit për interesa private. E qëtë njënin prej punë për me marë rishfet. E qëtë njënin prej punës sepse qenë ka i filan partijës, apo nuk qenë ka i kësaj partije. O vlezër, këtë të ndodhin nga musliman të tonë, nga vlezërit të tonë. Nuk jam të folë për ato tjerë, i dimë më ata. A më na me zveti këshu njëni tjetërit me abo? Vallahi, thumë me vallahi, s'na kohije. Vallahi, s'na kohije. Si ka mundësi me nxerë një vla të ndin prej punës, me largu, me amar kafshatën e bukës prej dore, pse ai nuk sheka ti për qefi. Për deri sa e bën punën e vetë, me sinceritet, për deri sa e din me punu punën e vetë, pse për i largun? Pse me i largun? Ai nuk bën zullum, nuk bën padrejsi, është, nuk është i atia për i këti, lenin e të punon njerëjum, pse për i largun? Banu i zoti, banu bur, ha, këtu është puna se si jemi bur, as jemi të zotit, shtin tjerë ti më punë. Ama ti të tëjnë, qekaj malku. Po, vlazni, qëto është këtë problemi? Se, në hesab të punëtorit në kalëzëjmë burnin tonë e nuk i kalëzëjmë ati ku duhet. O, vlezër, të kemi frikë Allahun nga haki i punëtorit. Që japëmi punëtorit hakin e vetë. Punëtor të kemë frikë dhe punën e vetë të kryin me sinceritet dhe me përgjëtësi kundrejt gazdalarëve të vetë, pronarëve të vetë. Dhe të mundon dinarin që e qenë shpite vetë ata qenë halal. Vallahi, interesi jonë një është që gjithë na dinarin të afitojmë halal. Edhe punëtori, edhe punëdhënësi. Edhe punëtori, edhe zotnia. Që gjithë na dinarin të afitojmë halal. Sepse kur të afitojmë dinarin halal, vallahi, do të kemi pasardhës më të mirë. Të cëtë kanë me në nderu dhe kanë me në respektu më tepër e më tepër. Do të kemi prijes më të mirë, më të sinqertë, më drejtë, më të aftë. Të cëtë kanë me kry punën e vetë me dignitet, kudo që gjindin ata.